Miku se nduar në më imra ma do të flasim për më të rejat në tregun e telefonisë mobile, fikse dhe shërbime postare në vend. Kemi par kovët fundit që jemi të shmitar asaj që Telekom i Kosovës tani më kalëshuar edhe një oftimet të tyro zërtare se nuk do të ketë me kod 381 edhe kodi plus 377 dhe aji i Slovenis plus 36 së shpejti do t'i takojnë të, të kaluarës. Me gjithat, gjithë këj proces nuk ka kaluar edhe pa të lajë, përshkak se edhe vetë operatorët ka ngërkuar ko shtesë për të përgatitur për të qështje, por ka pasur edhe reagim nga Serbia, duke thënë se kodit plus të do të vazhdoj të mbetet të përdoret në teritorin e Kosovës. Si njëri ju me informuar për këtë i cili ka marrë pjesë dhe ka qenë edhe në Bruxelles, në takimet me cilat jam bërë me Serbin për qështje telekomit, kështë një gashi, kërëtari burit arkepet është të me marrë, kështë një me mbrëdhëm sërë dhe. Mbrëdhëm a mjështë që është, në ju. Kështë një të, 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 të njësimi këtë besed sa do pak me atë qështjen se ju keni qenë në sekretar në Ministrinë e Pumët jashtme, në një moshë shumë të rejkë, isha me thonë në kazi me të tjera, cikë jemi mësua të shomi, dhe a ju ka ndihmuar këtë qështje që këtë përvojt të abartëni edhe këtu ku jeni duke o theshur tani me bordin e arkipit. E dim shumë mirë se ka, keni, ka qenë në rështë sekretarët më të mirë që ka posë shëvëria në atë Ju uh, falimderi shumë për vlerësimin tuaj, Në fakt, para ordes në krye të bordit të arkepit, unë kam qenë sekretari për gjithë në Ministrinë e punëve të jashtme, e cila gjithsesi është një pozit me shumë e rëndësishme në Republikin e Kosovës, dhe e cila në ngërthen në vete shumë obligime, po ashtu edhe privilegje, po edhe përgjithsi shumë në loja për sektorin e diplomacisë. Unë një munduar që maksimalisht përvojat e minja të mora nga Ministria punëve të jashtme, si në diplomaci dhe në negocim ti shfrytëzoj edhe gjatë procesit negociator që kemi pasur me Serbinë e cila pashtu është udhëhequr nga qeveria uh, e Republikës Kosovës, por pjesët e cilës në në pjesën profesionale është mbështetur gjithmonë gjithmon në për fushën e telekomit nga autoriteti rregullativ i komunikimeve elektronike dhe postare. Uh, mendoj që ardha uh, uh, nga ministria e punëve të jashtme në Arkep e thash ka qenë një loj vlerësimi, time dhe një privilegjë për mua që atë pjesë një horisë të fituar në diplomaci të shfridzoj edhe në sektorin e telekomunikimive, ku une në profesionin filestar kam të mbaruar, mbaruar fakultet në ingjenerisë elektrike dhe kam vazhduar aty, do të tëtë të në profesionin tim ku edhe kam njësër fakultetin. Po nërko, tani me po flasim për qështit aktuale, kërshnik Telekomi Kosovës ka lëshuar një njëftim që tre një të të do të takoj të kalurës që, që nga uh, mu i arshëm, nëse nuk avoj sakt me datë. Uh, me gjithat, kemë pasu një reagim të shtetit sërë, prap në këtë qështit. Ju keni qenë gjatë gjithë kohës në këto negociata dhe është marvesha që të mos kemi më këtë tre të Absolutisht, marveshja është të tilë që kodi i vetëm i Republikës e Kosovës dhe tjetë kodi 33 dhe është e vërtit që Telekomi i Kosovës në kodër të implementimit të planit të arkipit për migrimin e kodeve aktuale në kodin 33 e ka bërë kalimin ose largimin e plot të kodi 31 nga data 24 mars 2018, do të të nga ashtu nga kaluar, më kodi 31 për operatorin më të madhë që në bëllën pëthuaj se telefonin fiksi në Republikën e Kosovës, Telekomin e Kosovës, i takon vetëm historisë. Dhe të nga eshtuna e kaluar, nëse e provoni të merni me kodin 31, nuk do të mund të shfridzoni e të, dhe me këtë të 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 në, në fjesën e telefonin fiksi për Telekomin e Kosovës për mbyllë dhe kodit 31, por vetëm shfrytëzohet kodi 33. Do të thotë negociatat dhe, thët, dhe plan, praktikisht marrëveshja buksilit për telekomunikacionin ka paraport që për Kosovën të ketë një kod të vetëm, që është kodi 33 dhe në telefonin fikse ka qenë i mundur implementimi pak më përpara se sa në telefonin mobile dhe një gjë e tillë është duke ndodhur. Do të thotë pra nuk qëndrojnë ato deklarata të uh, cilët do zyrtar të shërbisë se kodi 33 do të vazhdojë të funksionojë në Kosovë. Uh, aktualisht në Telekomin e Kosovës vetëm kodi 33 është funksional. Kjo ka qështja e 31 nishit i takon historisë definitivisht? Qështja e 31 nishit kur të përmbyllët edhe me nga operatorit të vegjel, për takimi kemi për asyshë se kodi se Telekomin Kosovës në telefonin fiksi mbulën bina dhe të përqen të tregut, dhe të takoj përtsisht historisë, por është a fati i fundit edhe nga arkipi që është data një qëshore viti 2018, kur këj proces do të përmbyllët dhe kodi 31 do të takoj vetëm historisë. Ok, por kemi, kur flasim për kodet, e, janë edhe dy uh, kodet e tjera cilat endi janë shpridzim. Por para se me kalu këtu, kjo kreshnika është e, në aspektin e marveshjes e Bruxellit, e përfunduar si që ështëje, sepse e, uh, prap shkakton huti dhe përshojmë që problemet politike nga njëherë po imbizotrojnë problemet e përdiqme të qytetarve dhe nëse flasim për tretet nishin, në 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 e dim shumir që Telekomi Kosovës shtrirën e ka në gjithë teritorin e Kosovës dhe nuk ka mundësima që të flasim e plus tretet një do sepse po e shohim në momentin kur Telekomi Kosovës ka lëshuar një deklaratë, ka ka reaguar Qeveria e Serbisë. Domthonjë që është me reaguar për një komunikat të Telekomit është kohë janë për kjo. Ne jemi mësuar në vazhdimësi jo të kemi sile jo të Serbisë në raport me Republikën e Kosovës edhe nuk presim diçka shumë racionale për tyre, sidomos në marveshën e telekomit, ata në rastet të caktuara janë munduar ta shtrembrojnë atë marveshje ose edhe ta interpretojnë një anë shumë, por qështja shfridzimit të kodit 33 është të definuar shumë qartë në planin e veprimit, në planin aksional për implementimin e marveshës telekomit, të miratuar që në vitin 2015 dhe në atë decidivisht është të shkruar që Kosova të gjithë operaturët që funksionin në Kosovë dhe të shfrizojnë kodin 33. Kjo ka qenë në arsyja e ndarjes nga ITU-ja e kodit shtetëror, dhe tëtë, ITU i -ja ka ndarë një kod Kosovës, dhe kjo kodi vetëm dhe të shvizuot nga të gjithë operatorët, dhe është qështje implementimit, është qështje i përgaditjes operatorëve tonë për kalimin e pliot në 33, por që do tjetë kjo i vetëmi funksional nuk ka asë një dilim, dhe absolutisht e përsëris nuk qëndrojnë deklaratat e cili do zyrtarë të servis në lidhje me mas, ose në lidhje me vazhdimin e shvizimit të kodit 38, 2381 tashmë i takon historisë për Republikën e Kosovës. Shpejt do të ndodhë dhe kodet tjera do të i takojnë historisë dhe ne do të kemi një funksionim normal që është dashë të kemi gjithmon në telefoni, qofë mobile, qofë fikse me shfizimin e një kodit të vetëm por kjo është gjësëse vorë edhe nga pregaditit teknikit të operatorve tonë cilët janë duke punuar në vazhdimësi për implementim të kodit dhe ne i kemi dhe afat që në bashkëpunim edhe me ta kemi pregatit planin dhe afat i për implementim të ti është një qëshore i viti 2018. Kjo afat dhe që është dhe në shumë, shumë kohë më parë, nuk është që është tash? Kjo afat është dhe në pikresht në kohën kërë është ndarë kodit 33 për Kosovën dhe plani aksional, plani veprimit, i miratuar me, me marveshën e buksilit, ka parapor një afat që ka qenë 18 muaj, për implementim të këti kodi, në atë ko janë konsultuar të gjithë operatorët dhe është marrë dhe mendimi të tyre dhe është orë dhe në përfundimin se kjo afat është, për, është optimal për implementimin e kodit të 33 dhe si i til mbetet në fuqia ndë. Në më tonë, kemi 377 dhe 36 të kodet Slovenisë dhe të Monakos, cilat uh, vazhdojnë që një piesë bukët malë të hyrave të këtyre operatorëve të nalët në shtetet për kasa. Sidomës të Telekomi Kosovës, ku marvej, ku baza vjetori jënë miliona euro të cilat në këmbim të kodit dhe shërbimeve tjera që vinë nga Monako Telekom, ndalën nga nga Monako Telekomi. Qka nëse këta operator nuk ka me bo e, kalimin dheri me një shëshort? Në tonë, këto, kjo është obligim ligjor uh, që të bëhet një gjithë tjilë, me sa kam kuptuar, kam kërkuar kështes. Absolutisht është obligim ligjor për operatorët që ta implementojnë kodin shtetor ashtu si që parashqit në plan në migrimit, Uh, i cili e thash është miratuar nga rkep, por bazën e ka në planin e veprimit dhe në marvesh e Bruxellit, po ashtu uh, është bërë në konsultim me operatorit. Uh, ne uh, është të vërtit që ka uh, disa tendenca që operatorit të kërkuj një afat të shkur të shtes për implementim të plot të kodit 33, por për arkipin uh, gjithdo kërkjes e parësyshme uh, nuk do të merët parësyshme, sigurisht që ne do të tajtujmë gjithdo kërkjes, por me gjithatë për neve vendimi final është që aktualisht në mëzë të planit të migrimit një qërëshurit të jetë afoti fundit kur implementohet kodit 33 dhe jemi duke punuar në vazhdimësi duke kërkuar raporte nga operatorët në me e e implementimit të kodit që kjo afat të jetë afoti fundit i implementimit të kodit 33. Në këtë kodër kalimi ose largimi 31 që ka ndodhë para disa detve nga operatorit të Kosovës është një lajmë shumë pozitiv dhe ne i përgëzojmë edhe operatorin për këtë hap të ndërmarë dhe uh, shpesojmë që uh, po ashtu do të zhvillohet edhe uh, funksionalizimi kodi 33 në telefonin mobile, që përka aspekti teknik është pak më kompleks, por që operatorët janë njëftuar me kohë se do tjetë afotin një qëshorë dhe të dhë din për më të dinjë pra 8 mëtë mujnë që kanë ditur që do të vijë e kje datë dhe besoj që uh, nuk do të këtë arsyje për qoftë dhe për një avë vësë dy avë shtisë. <të> A ju ka një Uh, arsye pëse përkërkojnë uh, uh, afat shtesë për të qështje, uh, duke marë për asyshë faktin që ka zëra se mund të kene vazhduar, ndërsa kontratën prapë me, me përfacimin 376 dhe 33 operatorët dhe që do të bje direkt në edhe me marveshjet politike, po edhe me atë urdrat urdrat në kuptimi informalit cilat janë dhe nga arkep që të mos bëhet asgjë, me cilat do t'i nga arkonte prap operatorët me shpenzimet e tjera në raport me shqyrtimin e kodeve të huaja. Në fakt çështjet të operimeve të brendshme të operatorëve janë çështje që ju takojnë brenda autonomisë së tyre funksionale dhe për tu ata nuk kanë nevojë të na raportojnë neve por që në raport me kodin e kanë një obligim shtetëror. Dhe obligimi shtetëror është që ta implementojnë dhe i me datën një qëshorë të direkt që nuk kemi pasur kërkjes nga operatori publik telekomi Kosovës për shtyret a fotit, por me gjithat në komunikime me ta kanë kan vërë në dukje se kanë disa vështërsi të natyres teknike për ndrysh, ndryshimin ose dirën e disa softwareve dhe hardwareve. Me gjithat, a ka qenë një orë dhe vazhdojnë të jetë një orë për ta dhe ne i bëjmë thirrje dhe vazhdojmë të jemi në komunikim edhe me ta por edhe me operatorët të tjerë dhe në çdo rast e bëjmë të qartë se afati përfundimtar për neve është 1 qershor i vitit 2018 dhe pa marr parasysh Uh, rëthonat e tyre të bërnsh me objektive, kjo është obligim një gjore, është obligim shtetëror që duhet të implementohet. Në që do duhet një në bezis e tyre, të ishtë kjo qështje e implementimit kodis, sepse për do të krejtë të paqartësi financiare tjera. Nëse ka pasur siguri se diçka do të vijë gjithsesi në Kosovë, është se ky afati i një qershor 2018 do të vijë gjithsesi, nuk ka ndodhur asisht. Pra. E thash kem pas konsultime para para kem vazhduar me kërku në, në baza të rregullta si arkep nga operatorët raporte se si po jet implementimi i kodit, ku janë vështirësitë, çfarë mund të bëjmë ne nëse ka diçka që mund të bëjmë ne dhe po ashtu dhe kep kanë dërmarë hapa, ne i kemë ndërgu letra të gjithë regulatorve në gjithë botën, i kemë ndërgu regula uh, organit regulator në nivel e Europian që është Bereku, uh, që më djetë regulatorët dhe uh, kemi njëftuar gjithë regulatorët po ashtu sërish në nivel të Evropës. Mandej e, kemi bër komunikime të vazhdueshme edhe me aplikacionet individuale për njohjen praktikisht të kodit 3.3. edhe pse kjo çështje më shumë i takon operatorëve, po megjithatë me, me vullnetin e mirë që të rritet sensibiliteti i, i opinionit në ndërkombëtar për shfrytëzimin e kodit 3.3. i kemi dërguar edhe e-maila të vazhdueshëm, kemi qenë në kontakt me Viberin derisa ka njoft kodin 33, tash sfuni edhe WhatsApp-i, para dy ditëve e ka vendosur në listën e tij dhe aktualisht dy aplikacionet më të përdorura OTT të ashtu quajtur over the top services që shfrytëzohen në telefoni mund të shfrytëzohen me kodin 33 që në Viber dhe WhatsApp, po ashtu në nivel të Uh, ofruzve të shërbimeve të tjera të internetit Google, gjiganti Google që ka shumë platforma që e kanë bazë uh, e saj dhe Gmail e ka njoft kodin 33 që një kohë të caktuar më shumë se 3-4 muaj dhe do të thotë jemi duke jemi në në hopin vendimtar përfundimtar drejt largimit të plot të kodeve tjera dhe shfrytëzimit të kodit 33. Edhe si arkep po mundohemi në vazhdimsi të mbështesim operatorët edhe pse çështja teknike e implementimit është e tyre dhe, dhe operatorët kryesorë, si do mos përveç që kanë qenë njëftuarë në vazhdimësime e procesin, kanë qenë edhe pjesëmarës në negociatat e Bruxellit dhe e kanë ditë qysh pra 2-3 vjetëve se do të vi një, një afat e tilë, një kohë e tilë. Në zakonisht nga njëherë i, i lënë gjonë, gjonët për momentin e fundit, por shpresoj që këtë qështje kanë marë me seriositit në durë dhe të implementohet me kohë dhe mos kemi kërkesa për arsye të ndryshme teknike për shtyrje eventuale. Megjithatë mund të them që nuk ka uh, nevojë ose nuk ka asnjë arsye formale politike ose rregullatore për shtyrje uh, dhe besoj që edhe edhe ana teknike e operatorëve gjithsesi do të jetë gati për implementim të plotë me një qershor 2018. Kur krijimi të të kompanive publike natyrisht si procedurat për blerjen e këtyre softverëve dhe hardverëve ndoshta mund të marrin kohë. Me gjithat ka pas 18 të mëtë më muaj kohë që të zhvillohen procedurat për një për një qështjet e tjilë, nërkohë tek operatori privat kjo nuk është në i të lashën në aspektin e blerja së ardhërë dhe softverve. Po që ka nëse këta operator nuk arrinë me bome në një qërëshorë? Në thonë nuk më rrinë që cingrima të vjen me plus 33, edhe pse Telekomi për shambull ka në shtë një vjetë e so, cilë e ka bëni test për thirin plus 33 në fakt thirrjet hyrë se pranohen në dy operatorë. Të thot aktualisht nëse dikush nga ndonjë shtet i botës provon ta thirr Kosovën, ta marr Kosovën me 33, mund ta bëjë një gjë të tillë. Ideja është e përdorimit të 33-shit edhe në thirrje dalse. Do dhe që, kush dhe 33, të thotë që kushdo që shfrytëzon 33-shin të dalë vetëm numri 33. Dhe si e tillë ajo do të ndikojë që edhe kushtë do që nga Kosova dikën jashtë, të shfoqet në umit 33 dhe këto kode tjera praktikisht do duhet hiqeshin ose mund këtë një grejs period për një muje se dy ku mund të shfizuan si kode rezervë, por një gjëti lande kam betur për të diskutuar. Me gjithat është idea e largimit të kodeve aktuale me shfizimin e kode 33 dhe do të të për kodet për thirrjet hyrëse operatorët e kanë bërë një punë mjaft të madhe dhe ato vetë se janë funksionale, por duhet të bëjnë pjesën e tyre të punës edhe ndryshimet e tyre eventuale në sistemin e tyre që kjo të funksionojë edhe në thirrje dalse, mandej kanë ndonjë disa procedura të tjera për shfrytëzimin edhe kalimin në kontrata të roamingut me 33, që ajo ka afat bazë plan të migrimit drejt në fund të vitit, por që është e vërtet kjo që thua një ju, që operatori publik gjësmon ka ndë njëherë vështërësit natyra byrokratike, <të> kur kemi të bëjmë me blirët e softverve apo hardverve tri, me gjithat kjo nuk është diçka që mund të regulot për regulatorit dhe <të> e thëmë sërështë që është ka qenë e një ohër këtë qështi që të faktën të të, të më të mujë, ndë është ta më shumë, por jam i bindur që me vullnetin e gjithë stafit, po së që pjesës teknike profesionale që mjerën baza ditore me këtë punë dhe menajmentit të tyre, edhe këja fatë do të arritë, edhe për Telekomit Kosovës, po edhe për operatorve tjerë. Po shka nëse si nuk, nuk e bojnë, kështë një ka ka penalti për këta... Absolutisht, regulatori... Urdrë shtetëror, në më thonë... Dhe... ka të drejtë të ndërmerë mosa të ndrëshme në bazë të ligjit për komunikimit e elektronikët dhe të vajtë sankcionin raport me operatorët në varsi të shkeljeve që ata i bëjnë. Për neve, kjo do të konsiderohet si një shkelje regulativës tonë, në rrasë se uh, nuk arrien a fatet uh, dhe nuk ka arsutim të qëndrushëm i rëthona objektive që për një gjëtë tilë. Kjo është e denushme, normalisht? Kjo është e denushme, e sankcionushme, egzistojnë kushtet e caktuar në bazë të ligjit për komunikimit e elektronikin, në bazë të cilat mund të ndërmjerën saksionin ndaj operatorve, nuk do tjetë hera pora se fundit që ndërmjerën saksionin ndaj në operatorve qat. nëse vjen një gjëtë tilë, operatorit një ndë njëra në lidhje me këto, por ap, ne nuk kemi dëshirët të vim në një moment të tilë, Absolutisht, sepse është interesit në rëndë partë operatorve, mandeje të qytetarve dhe gjithë shtetit që ta kemi kodin 33. Dhe jam i sigur që nuk ka uh, qështit mungesës vullnetit. Mund këtë qështje birokratike, por edhe atyre një, një nejt gati me ko, bëse që nuk <laughs> nuk mund të kërëshin. Po, absolutisht. absolutisht. Dhe, dhe kjo, a janë, a që kjo përdërimi kodeve, e, një kodit, përbashkët, do t'i ndihmojë dhe në aspektin financiar, këtë operatorëve të telefonisë mobilisë, së uh, të më thë telefonisë mobilisë. Vëdhëm, kemi, dhimë jem të ja njore, edhe ju edhe unë, që një pjesë bukre më dhe thashtë dhe në fillim, shkon të këtë uh, shtetet, ku na e përdorim kodin e tyre. Po, absolutisht, kjo është dhe ideja shfudzimit një kodin, dhe më dhënë dhe kemi që shpeku disarë, që përveç interesit komtar, shtetëror, të kemi një kod, tonin unik i cili do të na përfaqësoj neve si shtet që është i ngjashëm me të gjitha shtetet tjera të rajonit, do të thotë na kem kodin 33 mos i përmendni me në tretit dyshi i molit zi, Shqipëria 355 e kështu me radhë, ne në aspektin ekonomik kemi përfitimin ose operatorët e rrëdhemi shtetët qytetarët se nuk do të paguajnë për shfridzim të kodeve të huaja. Mos hym shpesh në histori, përshkak se kemë përmend, po përmen, thuj në gjithë dhe intervist, po janë 1215 milionë në humbje të logaritura vetëm të operatori i publik i telefonisë, telefonikosovës, nga shfridzimi kodi 377. Uh, një shumë, me, jo uh, në gjajshme, se sigurisht ka filluar për njëmet ma vonë, është dhe të ipko, por që ajo mbetet uh, me një, një uh, praktikisht një, një informate brendshme mes IPKOS dhe Telekom Slovenijins përshka kësë jenë një, uh, një, uh, një, uh, një uh, kompani B dhe kompani OM me gjitha të da ty ko një pjesë e madhe e të hyrav që në vend se të ndalëshin të operatori lokal në Kosovë që është IPKO shkojnë drejt për drejt të uh, kompani atyra OM që është Telekom Slovenija dhe uh, këto të hyra me hyrin në fuqi e kodit 383 do të shkojnë të gjitha tek operatori i Kosovës të mos flasim këtu që në kodin 381 për thirrjet që kanë kaluar nëpër Serbi përpara ka pasur edhe humbje financiare po edhe rreziqe për aspektet siguris. me e sigurisë. Me shfrytëzimin e kodit 383, mo kanalet e komunikimit nga Telekomi i Kosovës nuk do të kalojnë ka Serbia, po do të orientohen në në rrugtat që ose rrugtimet elektronike që o, operatori Telekomi i Kosovës i ka të përcaktuar, edhe që ka rruta të hapura me të gjithë vendet e rajonit. Do të thotë është çështje e Telekomit Kosovës, a do më orientoj trafikun ka Shqipë Shqipëria, a ka molizi apo ka dënë. Në përdo kjo me ato marveshjet për thirjet in dhe out në dërkomtare. Po. Që pikresht, mund ket për të ketë ka, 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 në orka, për të në të po. ka në të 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 rrezik shtrimarin edhe si në aspektin si. e sigurisë, për shkak se uh, një pjesë e trafikut ka çarkulluar në ande dhe uh, potencialisht uh, ne nuk e dimë saktësisht çka ka ndodhur në trafikun që ka kaluar nëpër Serbi, po potencialisht ka mund të mëçi në më i rrezikuar se sa trafiku që po e zonë orientuar në rrugë të tjera, linjë të tjera ndërkombëtare. Ok, ne do të kthehemi në studio pas një blloku të shkurtër marketingu për të vazhduar me të tjera çështje uh, rreth telekomunikacionit në vend. Oh, oh, oh. Rekthejmë në studio për të vazhduar shikuar të ndëruar pjesën e dytë të intervistës me kryetarin e bordit të arkipit. <coughs> Pani Zunigoshi kemi dy operatorë, do të thonë dhe dy MVN-on, nëse i çojm ashtu Zim Mobile 3 shin por në pritje të edhe një operatori të tretë. Dhe të kjo është edhe si rrëdhoi e marrveshjes së Brukselit. Çfarë është duke ngjarë? Ata pse nuk gabojm kanë një licencë të përkohshme, të cilën janë duke shfrytzuar apo jo nuk e di, por që në procesi vazhdon tutje. Po, si që është disa herë në bazë të marveshës e buksilit, ka qeni paraport që të egzistoj një operator i përkëshëm dhe i kufizuar në infrastrukturë në, në disa pikat të caktuarat të Republikës Kosovës, kryesisht në veri, dhe i cili është funksionalizuar me morën e kodit të Republikës Kosovës, ata kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë funksional në atë piesë, e kanë, si pas raportimeve të fundit, 1.74% të tregut të Republikës Kosovës, që është një përqindje relativisht e ullet e pjesmarës në tregun e komunikimive elektronike, por që ajo qka është me nënësi është se licenca atyre është e kufizuar në ko dhe është e kufizuar dhe në hyrën e operatorit e tret të telefonisë mobilin në Kosovë, në bostë të marveshës e buksirë i okay. gjithë një, dhe ne si arkep kemi ndërmarë hapat fillestarë në drejtim të hapjes së brezit frekuencor që do të mundësën të eventualisht edhe hyrin e operatorit të tret nëse ka interesim për një gjithë të tilë, aktualisht jemi në fazë të përzgjithës e një operatori për vlerësimin ekonomik të brezeve frekuencore dhe presim që deri në fund të këti viti të kemi një vendimare të qartë që për këtë arkepit se si do të zhvillohet procesi për hyri operatori në operatorit të tretë në Republikën e Kosovës dhe gjithë që do të shëndën të edhe fundin e operimit të operatorit të përkoshëm, që është operatori MTSDO MTS DO dhe që është si që thashtë në disa pikat Republikës Kosovës. Në datë, kjo është si mas ligjeve të Kosovës duke vepruar? Absolutisht, që nga 15 ditori i viti 2016, edhe kjo operatorit i përkoshëm që ka qenë ilegal paraprakisht, Uh, është duke vepruar në uh, pajtushmëri me gjitha ligjit e Republikës Kosovës, duke paguar për frekuencët që kone shrytëzim, dhe kanë egzistuar edhe dy operator tjerë të cilat me ndërmorën e disa veprimëm të arkepit në verit Kosovës kërësisht, janë shuar pëtësisht, që kanë shry, uh, funksionuar në kryesisht në pjesën veriore të Kosovës, ata janë operatori Telenor dhe operatori vip, e të cilët që nga uh, morsi i vitit të kaluar 2017 nuk janë më do të thotë në nuk gjinden, nuk operojnë në Republikën e Kosovës. Për shkak se kanë qenë tre operator praktikisht ilegal dhe marrveshja ka qenë që të formohet një operator i përkohshëm i kufizuar i cili do të funksionojë në bazë të regulative së Republikës Kosovës dhe një gjë aty lësh duke ndodhur dhe ajo do të jetë funksionale deri në hyrjen e operatorit të tretë, që siç e thash, procedurat për vlerësim brezi dhe hapje të brezeve janë aktualisht duke u zhvilluar dhe presim që deri në fund këtij viti të kemi një qartësi në lidhje me procedimin e më të tjeshëm në lidhje në lidhje me këtë. Do të thotë uh, operatori i përkohshëm paguan për licencën, Absolut. paguan uh, taksat për Kosovën, ka marrë licencën tek ju, do të kjo, Absolut, thonë duke duke si kompaninë në Kosovë, ë uh, dhe do t'i raportoj juve për gjitha çështjet, do të thonë keni hekur diçka që ka sinë ilegale dhe është kthyer në diçka të kontrollueshme për shtetin dhe gjithashtu do të jetë obliguar me 33-shën ta përdorë. Po, në bazë të marrëveshjes e kthehemi edhe herë te Brukselit, ka qenë e paraqitur që të ketë një licencim për kohëshëm të tillë, obligim të cilin e ka marr Arkepi si rezultat i një marrëveshje ndërkombëtare dhe një edhe ky si operatori për kohëshëm është duke respektuar të gjitha ligjet e Republikës së Kosovës, është regjistruar në bazë ligjeve të Republikës së Kosovës dhe do të shfrytëzoj edhe tretë treshin në bazë të sikur të gjithë operatorëve të tjerë në bazë të marrëveshjes së Brukselit dhe për një gjë të tillë ne jemi duke ndërmarrë masa në vazhdimsi dhe uh, absolutisht ata janë duke raportuar gjë që shihet në bazë të pasqyrave të tregut të cilat raporti i, i faktikisht arkepi i, rapor i raporton në baza të rregullt të tremujore dhe ato janë publike në vepaçën ton ku shihet se aktualisht ky operator ka 1.74% të tregut. Po, a do <coughs> të kur jemi tek operatori i tretë, a është bënë një analizë ose pritet bënë një analizë sepse a ka Kosova hapsir edhe për një operator të tretë. Pikesh të ka qenë idea... në të kaluren, jo dhe të privatizohet, valja, jo, ne, jo, ane... Uh, Egzistojnë rëthonat të ndryshme në pa. tregun e Kosovës, disa për të cilave imponojnë që të kemi operatorin e tretë, si që është marveshe e bukselit, si që thamë përshka kësi largimi i uh, këti operatorit për këshëm do të bët me hyrë në operatorit të tretë, uh, por egzistojnë edhe disa rëthona tjera të cilat uh, kryojnë pak vështërsi në këtë tregë si që është qenërit ende publik i operatorit Telekom i Kosovës uh, me dëshirë uh, do të shihni një operator të privatizuar dhe një konkurenz mes operatorve privat do të ishte shumë e lirë dhe shumë e shëndosh por me gjithat rathonat janë të tila që janë dhe ne nuk mund të i parandalim proceset vetëm si rezultat se Volja ose Telekomi Kosovës nuk është privatizuar ende. Ne du të bëjmë gjitha pregaditit dhe në fund fundit do tjetë treguaj që du të përcaktoj. Ne du të jemi duke bërë vlerësimin e brezev dhe në rrasë se me vlerësimin e brezev shihet interesim në për breza tri, për hopin e brezev, frekuencor dhe hyrën me këtë rast të operatorit tret, atëhere ata mësë miri do të rrit, atë herë, atë vlerësojnë hyrësit potencial se a do të ketë hapësirë të mjaftueshme në tregun e Kosovës. Megjithatë, më duhet të them të shtoj se të tregu i Kosovës ka një konkurrencë të mirë në raport me ofertat dhe kërkesat që kemi. Pa. Në telefonin mobile çmimet janë relativisht të mira, janë relativisht të arsyeshme, gjithashtu edhe në telefonin fikse, pa këtë internet e gjithashtu janë të mira. Krahasu me rajonin jemi diku më të lirë me disa raste në vendin e para e dytë për nga të qenë më i liri, por shumica e pakove jemi të lirët, uh, kemi pakot të mira të komunikimit me vendet e rajonit, sidomos me vendet që kemi shkëmbime me të mdoja kuptohet me Shqiprin, uh, dhe vendet tjera të rajonit, me Malin e Zije, uh, Macedoni, Turqie, kështë më radhë, uh, po ashtu dhe me bëjnë uh, ka pakot të mira të komunikimit, por uh, konkurenca është e tilë që ka ofruar oferta të mjaftushme për qytetarët. Dhe ne si arkep, gjithë shka që dojtë të bëjmë, është që të jemi të sigurojmi që egziston konkurencë mjaftushme dhe si rezultat të mbrohen qytetarët nga monopolit e ndërshme, në njërë që të kjenë qëmime të arsyshme për komunikim me zvetin. Përton, kjo pjesa që të kemi një operator të rejtë, është pjesa marveshës të bruksilit? me marveshit të bëksilit, me hyrën e operatorit të tëjtë largohet kjo operator dhe ne sigurisht që nuk e kemi ose qëllimi jonë është që të kemi operator të rejtë, përshka këse do të përfundoj kjo procedur, kjo, kjo proces ku kemi një operator të përkashëm që funksionën vetëm disa pika të saktura, të largohet nga Kosova dhe të kemi një operator të që hynë në mund... Kjo do të të automatikisht ja, që, që që kanë të... sëtë ja, ja. përkashëm mund të jenë operator të rejtë? Kjo do të të që ata vetëm do të largohen. Hyrja do të bërë në bazë të standardeve të bëjës gjdo hyrje në tregun e telekomit të Kosovës si operator të telefonis mobile duhet të bët në, me standardet të bëjes, e po ashtu një emilizacionin tonë e kemi të përsaktuar se uh, format se si mund të hynë një operator në treg, në përme të ankongjit, për në përme tenderit, të nderet, e kështu më rrallë, pikrësht në mëspojnë, e bëjmë një vjersim të, të brezit frekvencuar, ku e qesim një prag minimal, mandej ndej do të shojmë në edhe nga interesimi qeveris, uh, a do të zhvilluat proces tenderus, apo proces ankondi, dhe këtu do të jenë rregulla që bëhen gjithku në votë në formën e tillë. Do të jenë rregulla ndërkombëtare e sidomos në nivel të Evropës janë mjaft standardizuar, prandaj ne presim, shpresojmë dhe dëshira jonë si arkep është që ta kemi një operator uh, të profilit të lartë në nërkomtarën, në njërës që uh, operatorët të më dajnë gjithës e si dinamizojnë tregun dhe ofrojnë oferta më uh, kreative dhe kjo dhëtë ndikoj edhe të zhvillohet në operator tjerë, se konkurenca nuk dhëtë të gjithës se që është të, të, në tjërë, nuk të, të në dëmshme, nuk dhe një herë i ndikojnë edhe pozitivisht Shumir, në zhvillim të, të edhe të kompa, vetë kompanive vendore që egzistojnë në treg, edhe në ndërkomtare që egzistojnë në treg. Më thëmë, prafërstisht mund të logarisim që në vitin e arshëm mund të kemi operatorin e trejtë. Uh, nëse uh, kjo do të vërë nga, e thashtë dhe nga oferta, nga interesimi të tregut, por ne në arkep jemi duke bërë përgaditit që dhej në fund të këti viti të bëtë vlerësimi të tregut dhe hopja brezev. E kjo në ndikon që uh, nëse ka interesim për operatorin e tret, atëherë do të adim në fillim viti tashëm, ose në mesin e viti tashëm, maksimalisht do të mund tjetë edhe funksional. Ok, ndërko është një garë uh, mes operatorë për ndarit të tregut uh, në bastë dhe nga vedhe të, të nga, nga jo, Uh, valja ose telekom i Kosovës vazhdan të ketë primatin sa për ketë pjesë marjes në tregë, por edhe, edhe përkosisht edhe ndoshtë edhe në të hyra, por me gjithat për e shumë që është duke vazhdimisht duke rënë kjo qështja e të hyrave, arsutimet janë të ndryshme, qoftë përdorimi i Viber, Whatsapp, Facebook, për free call ose gjitha to, si është të ndonë tregu kështë një, me thonë si po e sheni levizin e tregu, sepse nëse marim përqinje, prafërsisht është e njëjtë që 5-6 vjetën është ta, por, i, por të në aspekti financiar ato polujen përshkëllartë. Po është të vërtet se ë, ka posën një zhvillim mjaft dinamik dhe ë, një zbritje, po thuji se eksponencialit të shmimeve të, sh të shfrydzimit e telefonisë në Evropë dhe në Kosovë. Ë, këto në Kosovë janë reafektu pak më vënd përshkak se në Evropë zakonisht shërbimi tregë, 3G, 3G ka hy 4-5 vite ose gati 10 vite më përpora dhe e, në Kosovë jenë reflektu me, me hyrën e shërbimeve të internetit, pak më vonë. E, si rezultat, është kryu një, një proces në cilin ka në rënd të hyrat e operatorve. E, kjo ka qenë një trend normal në Evropë, mund të them që viti 2017 ka shënuar stabilizimin e rënjes. Dhe në viti 2017 ka posur, po thuj se në nivel evropian në rënje, dhe vazhdushme të hyra, ka shënuar stabilizim në tashësh në trend rritje njëjtë dhe duhet të ndodhë të në Kosovë me, me pregatitin e ofertave nga, nga operatorit aktual. E, ndorja tregut, si që thatë dhe ju, e, ë, është, janë dy loj publikime që bënë nëse analizat të ndorjes e tregut, analizat të tregut në bësë ndorjes të hyrave dhe të përqinjës e pjesëmores në treg. Kjo analizat të hyrave është pak më interesant të kresisht për operatorit, përshkak se aty djetë saksisht sot të hyra kanë, ndë Telekomi Kosovës është rrëth 56%, 55% pikë diska rrëth 56% në të hyra në Republikën e Kosovës në sektorin e telekomunikime vinë uh, mobile, në tregun e telefonisë mobile, vinë nga Telekomi Kosovës, IPKO ka rrëth 36%, ZMobile uh, ka rrëth 5.5%, Uh, e tham MTE si uh, operatori për ka shumë ka ko 1.75% dhe dikun 0.73% ka uh, operatori D3, uh, operatori virtual D3. Dhe të të kemi një ndarje uh, relativisht të balancuar duke pas parasysh historikun e zhvillimit, për shkak se Vola ose Telekomi ka qenë operatori vetëm në Republikën e Kosovës, nuk kemi ndonjë rënje drastike të tregut të Telekomit të Kosovës, që është pozitive në në sensin e uh, shfrytëzimit ose numrit të të Abonente. sub, që ka. Por uh, kemi rënje të, të hyra totale të tregut që kanë qenë uh, të peqme me ndryshimin e teknologjive. këtë Në Evropë shkon lakoria duke ngritë? Në Evropë shkon duke ngritë, edhe të ne duhet të shkoj duke ngritë lakoria, por kompaninë tona duhet të jenë përgaditur për ndryshim. Tregu i telekomunikime është treg shumë dinamik. Zhvillimi i të këtë mërejgjive... Nuk është më tregu i të mërejgjive vojës? Absolut. Zëri ka... Zëri më përbën më pak se 50% të hyrave në Evropë, dhe në aplikacionet të ndëshme, në shfrytëzimin e, e të dhënave për aplikacionin të ndeshme që ofrojnë edhe nga operatorët. Prandaj kreativiteti është boza e e, e, e zhvillimit të kompanive sot në botë. Nuk është rasti që janë operatorët e telekomit janë e, generator të të zhvillimit materiale tash, e, dhe, e, të materialeve tash edhe aplikacioneve të ndeshme. Prandaj një gjë tillë kërkohet edhe nga operatorët tonë. Kërkohet vizion për 5 vite, 10 vite të ardhshme për shkak se ne e, do të kemi një proces ku në Evropë, po edhe në Kosovë do të filloj gjenerata 5 të telefonisë, në të cilën telefonin do të shfrytëzojnë ose e, të dhënat SIM do të shfrytëzojnë jo vetëm për telefona, por do të shfrytëzohen edhe numrat do të shfrytëzohen edhe për pajisje të ndryshme. Prandaj si të tilla do të rritet numri shfrytëzueshmëria dhe e, e, ka me qenë një në strategjia në... duhet të kalojë nga voice në data sepse nga voice, në data po më... edhe në investimet për teknologji të reja. Duhet të jemi të gatshëm për 5G, Uh, e thash që ne jemi në proces të vlerësimit të brezit si arkep, uh, operatorët duhet të jenë të gatshëm të blin brezin edhe për 5 gënë që tash. Uh, ne kemi një situatë ku operatorit volja i skadon do një prez pjesë e modhe e brezav si dhe i pos një pjesë në 2019, një pjesë tjetër në 2021, pra ndaj ata ka mesi këti viti, ose fundi të fundi këti viti, do të adinë saksirë sa do t'ju kushtojnë ato breze, edhe jenë të blenë ato do t'jenë gatshëm t'i blenjë ato breze frekvencore, se brezet frekvencore janë... do t'i blenjë tashë motori... brezet për 5G, apo ju është tash për 15 vjet të ardhme, edhe në 15 vjet të ardhme sigurisht që pas gja do duhet jetë. Prandaj ë uh, aty nevojitet një kreativitet dhe teknik uh, po të shohon tash në vend të operatorëve do të kisha përgatitur ekipe të, të veçanta të cilat do të mendonin, analizonin vetëm këtë situatë dhe analizonin vende të tjera dhe cilat të vendosin se cilat breza janë të rëndësishme për ta. Ne do të hapim brezin nga brezi 800 MHz që do të jetë shumë interesant për operatorët dhe nuk ka qenë i hapur deri më tani deri në brezë të tjera deri në 3.5 GHz, por që është vendimi i operatorëve se cilët blejnë jemi me fatë që në Kosovë ka hapësit mjaftushme, përshka se nuk ka pasur shumë operatorë dhe ka brezit mjaftushme frekuencore, por do tjetë e operatorëve të vendosin, mande edhe eventualisht nëse do të kjetë edhe konkurent tëri në tregë, edhe ata do tjetë të, të, të përshqinë në këtë proces, por që e, praktikisht operatorët duhet të kenë tani vizion për 15 vitit e ashme, për 10 vitit e ashme, nëse nuk e kanë tani vizionin, trendire nëse të hyrav do të vazhdoj në vitën vijem dhe do të vijin në kohë kur me të dëvërtet do ta, ta, ta mendojnë ose të rimendojnë pozicion e tyrin, a do të qëndrojnë në trega po të të lejnë këtë punë forë. Por është shumë e thjesht, kështë një duhet të marrë në shambull operatorët e Evropës si kanë rritë, a rritë lakorën me këtë i lartë. Nuk është që të një polën me zbulu ujtë në zetë. Këtë është duhet me veprut si kur kam veprut të tjeret, sepse këshojëm një rënjë drastik të hyrave në krasim e vitet e kaluara, tek për shumë tek Telekomitë i Kosovës. Dalimi me së të hyrave të telekomit është 6 milion, a dalimi me nëmërin e abonendëve është të ratë 30%. Këtu ka një problem të matë nuk mund të komentoj, nuk do të hy të komentoj veprimit të operatorëve. Jo, vetëm krasimit, po e të hyra dhe abonentve. Më barra sociale e sigurisht operatorit publik është të ndërshme e pjati privat. Absolutisht, Dhe kjo ndikon edhe në, në një, një, një farë problematike të tregut që tregut nuk është sa duhet uh, i pjekur mjaftu shumë Kosovë përshka këse eksistën që të një operator publik i cili ka edhe probleme sociale përshka këtë numit punëtorve të gjitha tonë, mos të qypëm detaj në tonë, po pra të arsujet të ashtë që nësi arkep me dëshirë do të shenë një gjithë operator privat, një konkurencë e mirë fëllë mes operatorve privat do të ishte më e ljetë edhe për neve si regulator, me gjithë thatë, nuk bënë diskriminimin në raport me operatorët, me gjith, uh, të kuptuarit që kemi për gjendjen e operatorit publik, ne dhëtë të trajtojmë të gjithë operatorit njërë të brabar dhe bëjmë një gjithë të tilë, por e thashton e, e më heret, ideallit dhëtë të shtetishim privat. Mm. Operatorit dhëtë dhë përga ditën ti i morin shambu i tjerë në botë. Nuk ka vetëm operatorit më dhajtë, se nga një kemi atë arsytimin se po, po e zëmë dhe që Telekomi është po të thësin në këtë Evropën, ose Vodafone, ose AT&T në Amerikë ka ko, kach e, konsumator, por që ka dhe operator të vegjëllë të sukses shum. Ne kemi këtë treg, i kemi këta banor, mm -hmm. dhe e, këta e, banor janë mjaftu të edukum, të shrydzojnë fatmirësisht të per, e, aplikacionet e reja, kemi një moshtë të rejtë popullësis, mm -hmm. po edhe kjo moshtë e rejtë popullësis kërkon nevoja edhe teknologjike, edhe, edhe shërbime treja reja që tjenë të përshtatur me kuën dhe një kësështë për të shfizua të shërbime ata duhet paguin dhe kjo është arsujë me të cilin funksionojnë në bratë por që ka vend për, për përmërsim absolutisht dhe në shpesojmë që të ketë një një loj vizioni a fa të operatorët, nuk mund të ketë zhidi me vizione një vjeqare ose tre vjeqare. Zhidja është me një vizion 15 vjeqare 10 të vjeqare në tregun e telefonins përshka këse për ndryshe gjithë zhidi që mundohemi të bëjmë duke improvizuar nuk kriën efektit mirë a fa Ne mund të rrisim të hyrat po e zonë me një pakot të mirë për momentin po të shimë një për operatorëve, por që ajo pako kalën koha saj, e kuptuaj në dhe qytetarët që nështë ta nuk mund jetë atraktive gjithë gjithë kohës, dhe në fatë gjatë nëse nuk investojmë teknologji, nuk ka zhvillim të mjaftu shumë të telefonisë, qofë mobilit, qofë fikse, e njëtë besa dhe për shërbimit e internetit. Po kërimi të këtu të shërbimit internetit ka një një penetrim bukur të më halëtë internetit në Kosovë. Në Kosotë. më thonë, shpesherë jemi lugarin do shta për i cilët e shvidzojmë mësë shumë të internetit në këtë piesë, të të Evropës dhe kjo domosdoshmërisht na bën me dije se operatorët duhet ndryshonin strategjitë e tyre të, të, të shkojnë ka data, sepse po shihet që interesimi është shumë i madh për data dhe jo për vojë. Po është e vërtetë që ne jemi mbi 85% të ekonomive familjare kanë internet fiks në shtëpi që është një edhe një mjaftë pozitive, kemi qenë rekord në vazhdimësi në rajon, që nga Kroacia e njohurë se që na, na, na ka bërë krenar por me gjithat edhe aty ka nevoj për investime, ka nevoj për shërbime të përbashta, tashmë nuk është për pakot të përbashta me qoftë me telefoni fikse, mobile, me shërbime të televizionit, me shërbime audio-vizuelje, përshka këse edhe vetëm shërbimi individual më nuk është atraktiv për qytetarit. Qytetarit në fund fundit i intereson të sënë sa pagun për shërbimet komunikime elektronike. Tashmë në botë dhe në vëbë logaritet që në 3.5% të hyrave të një personi duhet të paguen për shërbimit komunikimi e elektronike, përshri telefonin, mobile fikse, internetin, kabloviku në kështë në uh, Ne ende në telefonin uh, mobile kemi arritur në shmime mjaftë të mira, relativisht të mira dhe uh, jemi dikon aty në nënë atë më shumë, por nësi këshyrim ende në of shërbimit që ofrojnë në shërbimit audio-vizuele, si dhe këto që ofrojnë shërbimit të përmbojtjes të dhe televizive, jemi Shtrajt, pra për shërbime. Shërbime, është relativisht shtrajt. Prandaj ka vend për konvergjencë të shërbimeve. Konvergjimi i shërbimeve është ardhmja. Ë uh, pse të mos kemi uh, me një ofertë telefoninë mobile fikse, internetin në në shtëpi dhe televizion ka bërë nga disa operatorë. Uh. Nuk mjafton vetëm një, një operatorë, ose dy. Të kemi disa operatorë me përmbajtje të ngjashme ose përmbajtje të kombinuar dhe një gjë e tillë ndikon në oferta më të mëdha, por edhe ndikon në në më të ulta, që është gjithmonë interesi i qytetarëve një qërti tjetër cila regulohet normalisht nga arke për të shërbimet postare. Dhe, kjo pjesë nuk është, nuk është edhe aqë mirë se të duhet në shtatë të ishte. Dhe, kemi rënje të vazhdushme të hyra në, nga kjo shërbim dhe kërkes të vazhdushme nga posta e Kosovës për financim nga nga e menë. Po, dhe kjo ka një historik të vetën, ju me e dini nga, nga përvoje juaj personale e punës dhe me ishë pas Telekomin e Kosovës. Posta Kosovës është një ndërmari publike, e cila është ndarë nga në të ko pas Telekomin e Kosovës, dhe pjesa shërbime postare kanë mbetur, kanë të rëshëguar objektet e ishë postës dhe Telekomin të Kosovës, dhe kanë të një mori kontratash me Telekomin, bazë cilë kanë përfitu një pjesë të malë të hyrave, dhe rënja të hyra të Telekomi po një kanë in, in indirekt edhe të këshëbimit postare. Por të regojtë shëbimit postare në Kosovë, e, është liberal, po në most modhe, është i kontroluar nga posta Kosovës, e cila ka mbi 80% të tregut dhe e cila ka një në bazë të ligjit aktual ka një, një obligim për ofrimin e shërbimeve universale të shërbimeve që është një barr për ta e kanë thën disa herë, po në njëtën një anë edhe ka një favor në bazë po të njëjtit ligj i cili thëtë se ka një zonë të rezervuar për ofrimin e shërbimeve për shkëmbimet shërbime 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 postare në 100 gram. Do thotë çdo shkëmbim postar në Republikën e Kosovës në 100 gram që bëhet nga ofruesit e shërbimeve postare duhet të bëhet nga Posta Kosovës, pa, e Kosovës. Po absolute e letra. Shumica absolute e letra, pakot mbi 100 gram nuk dërgohen, mund të vendosit nga cilje operator, por që si duket edhe kjo nuk është duke mjaftuar për të qenë një kompani me uh, profitabilitet ose me, me afarizm pozitiv dhe uh, Ministria Zhvillimit Ekonomik që është Ministria Linjes që regulën funksionimin e sektorit të komunikimit elektronike përfshira të postore, e ka draftuar një legjë të ri për shërbimin postare, i cili ka shkuar në nivelin e kuvendit, do të thotë në kuvend dash në leximin e parë në kuvendin e Kosovës dhe do të thotë ka kaluar në është miratuar në që, nivel qeverisë, aty parashihen edhe disa mundësi të subvencionimit për këtë shërbimin universal të postës së Kosovës nga shteti. Po vazhdon me kërku postë aktuale. Të cilat po, po vazhdon me kërku, po aktualisht ë, është në në bazë të legjislacionit aktual në këtë rast arkipi vetëm mund të konfirmoj se ka në fokus shërbim, to. po nuk nuk, nuk, nuk kemi ndarje të plotë të llogarive të audituara në mënyrë të mirëfillt siç e kërkon ligji ose në bazë të ligjit tashëm siç do të kërkohet, ku do të kemi dy auditime për të përcaktuar saksisht se shë çfarë shërbimi është ofruar, sepse ne nuk ose është problem pak për shtetin që të uh, subvencionoj uh, në bazë të një kalkulimi të bërë vetëm nga kompanija. Eksistojnë disa filtrat të cilat duhet të bënë, dhe në shpesojmë që kjo do të zidhët, me gjithatë e mirë kuptojmë pozitën e të cilin gjindët uh, posta Kosovës edhe për shkak numre të malë të punëtorëve që ka, mm -hmm. por që uh, edhe kjo është një për operatorëve uh, shtetërorë, po që në funksionën në një, një të regulluar e cili duhet ti e mendoj dhe të këtë vizion se si do të gjithë problemet në afotin pak më të gjatë dhe besoj që ligjëri do të ofroj një zgjidhje optimale për afarizëm po ashtu pozitiv dhe postës e Kosovës, ndërko edhe operator tjërë që e funksional, edhe pse ka një pjesë dvogël të regullë, gjithë së bashko, po edhe ata janë duke zhvilluar një afarizëm dhe sigurisht i kanë numrin e punëtorëve shumë më të vogël dhe shpenzimet shumë më të vogla, por me punojnë me, profitabilitet edhe pse kanë një pjesë të vogël të, të tregut në Kosovë. Zotë Mirshnik, faleminderit që ishit me mua sonte në studio me gjithë këto informacione rreth telekomit në përgjësi sektorit të likomit në vend. Falenderit në herë shumë për të smarën e që. Shukus nëra kash kishin personatin, një falenderit me qanë shkom për sponsorit e emisionit Golden Eagle dhe Bankën Komtare Trektare. Derit të mërkurë, mirë bëqë.